Rruga e Kombit, segmenti Milot Rubik, u bllokua mbrëmjen së mërkurës, shkaku bën aksidentimin një autoboti të mbushur me gaz në afërsi të fshatit Fang të Mirëditës. Mjeti tonazhit të rënë doli nga rruga dhe u përmbys, por fatmirësisht gazi nuk shpërthej dhe drejtuesi nuk mori lëndime, por ky aksident dhe rreziku që paraqiste ngarkesa me gaz detyroi policinë që devijoi qarkullimin e automjeteve për nga rruga vjetër Milot Rubik. Rruga Kombit u bllokua rreth orës 20 të mbrëmjes dhe vijoi për rreth 2 orë derisa autoboti me gaz u largua nga rruga. Për largimin e mjetit të tonazhit të rënd u ndërhymi një vinç, ndërsa në operacion u përfshin dhe forcat zjarfikëse dhe ekspertë të fushës me qëllim që autoboti me gaz të mos shpërthente.